nuk e din çka është gripi. Blerimi me Dealiu e kanë gjithë këtë shëndet fal një adeti që aplikojnë qyshmëti. Gjithë shka nis në saun. Në temperaturë 100 gradë po e përgatisin trupin e tyre për diçka të jashtëzakonshme. Kur jashtë bën shumë ftohtë, ata nuk e kanë problem të hapin derën e të dalin vetëm me rroba të larjes. Nisin drejt ujit të pishinës Swiss Wellness Park në Miloshev, thyen akullin dhe hidhen në të. Si është me parashiku kitë ndjen. Pas kësaj, koha i vjen relaksit në borën e ftohtë. Të dy shtrihen në të, si të ishte zat deti. E më pas ullin e karrige dhe për disa minuta, duke mos i pasur fare problem temperaturat e ulta që të shtunen ishin në zero. Për të aplikuar këtë gjë, këta dy nuk e shohin veten të mangët në krahasim me vendet e tjera, që aplikojnë këtë rit. Kur Skandinavi, në Rusi, në Evropën perëndimore, për bojnë edhe ata tjerë, pëse se bojnë edhe na, krejt është në rregull. Për ta kjo është krejt normale. Bile u prishet shefi, kur dimri merri but. Një ditë me more mirë që është pa borë, mu mdo këtë dyqyrë si ditë pa lidhje. Thonë se nuk janë të vetmit që lahen në ujë të mbuluar nga akulli. Përderisa në këto ditë janari, rrobat e trasha janë miku më i mirë i njeriut, këta dy zotri gjejnë kohë edhe për kënaqësi në borë, edhe kur i kanë të veshura vesh rrobat e banjes.